Procesi i vettingut është shumë i rëndësishëm për zgjedhjen e organeve në sistemin e drejtësisë, për krijimin e KLG-s dhe KLP-s, të cilët do bëjnë të mundur krijimin e prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit që është prioritet i qeverisë, deklaroi ministra e drejtësisë Etilda Gjonaj. Nga shtatori e tutjet fillojnë përpjekjet për ngritjen e dy këshillave të parë, me qëllim që të paktën deri në fund vitit këshillat janë ngritur dhe të filloj funksionimi normal i reformës në drejtësi. Është shumë e kuptueshme në një sistem të ri totalisht, një periudhë tranzitore, pavarësisht se na zgjati më shumë kjo periudha tranzitore jo për fajin ton apo për shkak të mungesës parashikimeve tona, po për shkak të bllokimit që ju bë në zbatim dhe në ngritjen e komisioneve vettingut, kërkon si në çdo lloj reforme të re, si në çdo lloj sistemi të ri, si në çdo lloj arkitekture të re, kërkon një periudhë tranzitore derisa sistemi i ri të fillojë të funksionojë. Ministri i Drejtësisë ka autorizuar zëvendës ministrin e Drejtësisë të jetë prezent në momentin e diskutimit të ndryshimeve të propozuara për ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve lidhur me parashikimet e ligjit të shkollës magistraturës. Pra, në konsideratën e mia, jo vetëm që është e lishme, por duhet me patjetër, sepse do të ishte e pamundur funksionimi në një kohë që gjyqtar dhe prokuror po na dalin nga sistemi ose me dorëheqje, ose nga pasi nuk kalojnë procesin e vettingut.